Në Durrës do të fillojë këtë muaj riforcimi objekteve të vlerësuara me nivel dëmi DS4. Lajmin e ka dhënë kryetaria në detyrë bashkisë Emiliana Sako, e cila ka sqaruar se ka mbërritur oponenca e projekteve nga Instituti I Ndërtimit për 10 godinat e para, për të cilat do të kërkohet edhe financimi nga Ministria e Shtetit për Ndërtimin. Përveç procesit të firmosjes së kontratave me qytetarët, të cilët janë përfitues të apartamenteve, të objekteve të cilat do të rindërtohen në të njëjtin trual ose ato që kanë filluar për rindërtimin, ne kemi dhe një proces shumë të rëndësishëm I cili është ai I rehabilitimit dhe riforcimit të objekteve DS4, për cilën kemi marrë 10 projektet e para me oponencat përkatëse nga Instituti I Ndërtimit, për cilat shumë shpejt do të bëjmë kërkesën në Ministrinë e Shtetit për Ndërtimin për të financuar. Në këto projekte të para përfshihen disa objekte të rëndësishme, të cilat janë bërë edhe simboli shkatrimit të tërmetit të 26 nëntorit 2019, siç është Pallati Jedas, Drenova në lagje numër 17, objekti I ish pranverës dhe objekte të tjera, të cilat I ka cilësuar kryebashkiakja. Në këtë lot të projekteve ne kemi objekte të rëndësishme të cilat u bën si simbol I shkatrimit të tërmetit 26 nëntorit, siç është Pallati I Jedasit, kemi Dranovën tek lagja 17, kemi objektin e Shpranverës. Do të informojmë të gjithë qytetarët të cilët janë banorë në këto objekte, duke bërë takime informuese rreth projektit dhe rreth realizimit të këtij investimi. Parashikojmë që punimet të fillojnë brenda muajit mars. Për të gjitha këto objekte DS4 do zhvillohen takime informuese me banorët e këtyre godinave në mënyrë që ky proces të jetë tërësisht transparent dhe të gjitha familjet të informohen sa më mirë për punimet që do të kryen në banesat e tyre, bën me dije institucioni I qeverisjes vendore.